Në fakt, na mori mali shumë shpejt për jalën, se është një nga aktivitetet që për hirë së vërtetës ka kryuar historinë e saj në 10 vjetë, por nuk ka vetëm brënda saj emocionin, apo po themi angazhimin rinor, por brënda saj ka më shumë mesazhin politik që ka të bëjë me solidaritetin, që ka të bëjë me bashkëpunimin dhe me kompaktsin që ka krijuar në gjithë këto vite Lëvizja Rinore për Integrim. Dhe unë dua të përgëzoj organizatorët, por mbi gjitha dua të përgëzoj gjimnazistët, të cilët kanë qenë përfaqësuesit tanë. Të cilët kanë qenë përfaqësuesit tanë më entuziast në kamp dhe e kanë marrë aq seriozisht angazhimin dhe punën në forum, saqë kjo është një shpresë shumë e madhe për ne që jo vetëm Loria ka të ardhme, por dhe LSI-a ka të ardhme. Kështu që për disa vjet Lëvizja Rinore për Integrim, por dhe Lëvizja Socialiste për Integrim i ka emisarët e saj për të vazhduar dhe për të ecur hap pas hapi. Nuk do doja që të vazhdonim sepse emocionet e jalës dhe të gjithë grupit punës do të duheshin javë të tëra për t'i përshkruar, por do doja që të bisedonim dhe të funksiononim duke filluar agendën politike të Lëvizjes Rinore për Integrim. Tashmë ju e dini më së miri, keni ndjekur dhe pas hapi, sepse nuk jeni thjesht të ri, nuk jeni thjesht nxënës student apo të ri, tashmë ju jeni punonjës politik të cilët keni krijuar jo vetëm agenda tuaja politike në rrethet ku jeni, por mbi gjitha do të krijoni dhe agendën politike të Lëvizjes Rinore për Integrim, por dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ju e dini shumë mirë që në gjithë historikun e saj, në datën 6 shtator ne kemi 14 vjetorin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, e dini që historiku i Lëvizjes Socialiste për Integrim është i ngjitur ngushtë dhe nuk është i pandarë nga historiku dhe energjia e Lëvizjes Rinore për Integrim. Prandaj boshti dhe energjia e Lëvizjes Socialiste për Integrim ka ardhur gjithmonë nga struktura juaj. Dhe duke pasur parasysh një gjë të tillë, është akoma sot më e vështirë në këto vite, në cilën partia ka vendosur për të qenë në opozit, jo për qenë pjesë e qeverisës, është shumë e rëndësishme, por mos harojmë që është shumë healthy, si son, është më e shëndetshme që kjo strukturinie të krijojë një strukturë totalisht të pavarur nga çdo ndikim pushteti, por të jetë një strukturinie totalisht e pavarur për sa i përket qoftë emocioneve politike, qoftë organizimeve politike, në thonjë se po them, por të jetë një strukturë e pavarur ku ka vendosjen, vendimet e veta, ka vendimarit e veta, ka filozofinë e vetë politike dhe mbi gjitha ka entuziasmin e saj dhe atë çka e bën dhe më të rëndësishme dhe më të pavarur pozicionimin e saj politik. Lëvizja Rinore për Integrim është një strukturë i nje që për hirë së vërtetës në këto 14 vite, 15 vite, është një nga strukturat më të forta të rinisë në jetën politike shqiptare, gjë që të cilën e ka bërë që të jetë një brand. Por sot ne nuk flasim më për brandin, por ne sot do të flasim për produktivitetin e këtij brandi në jetën shoqërore dhe jetën politike. Tashmë ju jeni më koshient se unë, e dini shumë më mirë se unë se në çë gjendje ndodhet sot rinia shqiptare. Kemi me qindra mijëra të rinj të cilët largohen nga Shqipëria, kemi 70% të rinjve në gjimnazet të cilët duan tikin dhe nuk duan të jetojnë në Shqipëri, kemi si pas statistikave të institucionave ndërkombëtare, qoftë OKB-s, qoftë të DEA-s, apo qoftë edhe të institucionave të tjera që merren me këtë punë, mbi 150.000 të rinj shqiptar që janë përdorues të rregull të kokainës, pra të drogës më të shtrenjtë, kur ndërkohë është rinia më e varfër, dhe mbi gjitha kemi një zhvillim shumë të prapambetur, kemi thjesht fasada të zbukuruara, të lyra dhe të rregulluara me paratë e shqiptarëve, por nuk kemi zhvillim qoftë ekonomik, qoftë shërbime ndaj qytetarëve, nuk kemi arsimim të mirë dhe të shëndetshëm për të rinjtë shqiptar, nuk kemi një sistem shkollor, nuk kemi një sistem shëndetësor që të shërbejë qytetarëve për taksat që paguajnë, por kemi thjesht një grup njerëzish të cilët kanë uzurpuar jetën shoqërore, ekonomike dhe politike të shqiptarëve. Në fakt, është shumë e thjesht për të konstatuar sot, sepse gjërat janë shumë prezente, nuk ka nevoj të thuash të varfrit i varfër, nuk ka nevoj të thuash të pambrojtur i që i pambrojtur, nuk ka nevoj të thuash të plakur i që i plakur, nuk ka nevoj të thuash të riu që i ri, sepse sot gjitha gjërat janë të konstatuara, por sot është nevojshme përgatitja e një plani pune dhe e një agende politike për të nxjerrë këtë situatë në cilën ne jemi të Shqipërisë. Në fakt,
Po të na dëgjojnë, të gjithë do thonë, ore ç'është kjo që po flasin këta, pse këta të rinjt, këta gjimnazist, këta student do na nxjerrin nga kjo sy. Jo. Në fakt nuk mund të themi që eksperjenca juaj profesionale është e niveleve të ekspertëve profesional, por mund të them që dëshira juaj për ta ndryshuar këtë realitet është shumë e madhe se dëshira e gjithë klasës politike shqiptare në vite. Pse e them këtë? Pse e them këtë? E them këtë sepse ajo ndihet në çdo aktivitet tuaj, ndihet në çdo bisedë tuaj. Dhe kjo gjë duhet përkthyer tashmë në aksion politik. Shqipëria është në një alarm të madh dhe një alarm i madh duhet të përgjigjemi me një front të madh kombëtar. Situata në cilën gjendet sot Shqipëria është në një nga situatat më të këqija që ka pasur ndonjëherë. Është në kufit e humbjes identitetit saj, është në kufit e rrëzimit të shtetit saj. Vërtet shteti shqiptar në këto vite tranzicion ka qenë shumë i dobët, por në një farë mënyrë kriminalet kanë pasur një lloj frike nga shteti. Sot kriminalet nuk kanë më frikë nga shteti sepse shteti është në duart e tyre. Kanë pas frikë nga gjykata, dëgjojmë deklarata qesharake që thon kanë frikë nga drejtësia, kriminalët andaj këtë. Po të ketë frikë kriminali nga drejtësia, nga reforma drejtësie nuk merr dhe qëllon qytetarët me kallashnikov te dera shtëpisë. Po të ketë kriminali frikë nga reforma në drejtësi nuk bën këtë krim që bëhet sot në rrugët e Shqipërisë. Po të ketë frikë kriminali nga reforma në drejtësi nuk do të kishim këtë gjendje që jemi sot. Pse? Sepse kryekrimineli, kryeministri shqiptar, është ai që orienton dhe drejton dorën e krimit shqiptar ndaj shqiptarëve. Sot shqiptarët janë më të varfër, sot shqiptarët paguajnë taksa më të larta, sot shqiptarët kanë energjinë elektrike më të lartë, kanë ujin e pishëm më të lartë, kanë çmimin e bukës më të lartë, sepse si rezultati rritjes taksave ndaj qeverisë, rritet edhe çmimet e ushqimeve. Por ajo që ka është më qesharake është që pagat e shqiptarëve, jo vetëm që si arritur, por kanë filluar dhe të zhvlerësohen. Çka do të thotë? Që mënyra e jetesës, standardi i jetesës shqiptarëve çdo ditë më shumë po ulet. Pra po rritet varfëria, gjë që çdo të cilë, do të cilë thjesht një dëshirë, po themi, epidemike të shqiptarëve për t'u larguar nga Shqipëria. Prandaj, misioni i rinisë shqiptare sot është që të rikthejmë këtë dëshirë, që të rikthejmë këtë angazhim të trimëve shqiptar për të qëndruar në Shqipëri, për ndryshuar këtë realitet hidhur, sepse ndoshta në një farë mënyrë edhe neglizhenca apo indiferenca e klasës politike ndaj të rinëve ka bërë që për hir të vërtetës rinia shqiptare të humbi besimin tek politika, na duhet që ne të rikthejmë këtë besim. Këtë besim nuk do ta rikthejmë duke i bindur njerëzit thjesht me fjalë bukura, por këtë besim ne do ta rikthejmë duke bërë aksionin politik. Ju me datën gjimnazistët fillojnë shkollën me datën 17 shtator, universitetet po kështu pak më vonë, është në këtë periudhë studentët janë në sezonin e vjeshtës, pra në sezonin e provimeve, kështu që janë të detyruar që të ndjekin hap pas hapi gjithë etapat e tyre dhe kjo nuk do të thotë që pavarësisht po themi nga agjenda mësimore, ne aksionin ton politik ta lëmë pas dore. Kështu që në të gjitha rrethet e Shqipërisë, ju do të bëni sot agjendën e punës, ku do të bëhen konferenca televizie rinore për integrim, ku në thelb të saj nuk do të jetë vetëm thjesht zgjedhja e strukturave drejtuese të rinisë për shkak të lëvizjes së gjeneratave që janë rritur, sepse për hir të vërtetës është rritur LSI-ja për shkak të LRI, sepse është rritur LRI-ja. Kështu që automatikisht jemi të detyruar që të rifreskojmë të gjitha strukturat e lëvizjes rinore për integrim në gjithë Shqipërinë, ashtu sikurse do rifreskohen dhe gjithë strukturat e LSI-s me të rinjt, me ish të rinjt e LRI-s që sot për ish vërtetës janë bërë prindër, kanë krijuar familjet e tyre dhe tashmë nuk janë thjesht në kuadrin e studentëve apo gjimnazistëve, po janë nëna, janë baballar ose janë nëna në pritje apo baballar në pritje, pra që do të thotë që është jeta vazhdon. Jeta vazhdon me mundimet e veta, por jemi në ata që e bëjmë të bukur atë. Kështu që nuk më mbetet gjë tjetër, vetëm që t'ju uroj suksese në punën tuaj. T'ju them që ditët e nxehta të verës nuk kanë mbaruar për politikën shqiptare, përkundrazi, në shtator ditët e nxehta të verës fillojnë me sesionin e ri parlamentar, ku për hir të vërtetës do të jetë një sesion shumë i vështirë, i cili fillon me grabitjen e pronës të shqiptarëve, fillon me grabitjen e teatrit kombëtar, që s'është thjesht grabitje e një godine me qerpiq sipas kryeministit, por është grabitja e vlerave, është grabitje e identitetit, është grabitje e kulturës, është grabitje e historisë. Jo vetëm të popullit shqiptar, por me gjitha dhe trinis, sepse në atë teatr kanë kaluar me breza të tërë aktorë të rinj që më pas janë bërë aktorët më të mirë dhe më të dëgjuar në Shqipëri. Kanë krijuar historinë e kulturës shqiptare. Por këtu nuk qëndron problemi ke kultura, këtu qëndron ke problemi i makutrisë
në kokën e një kryeministri, i cili nuk kënaqet më thjesht duke uzurpuar, por tashmë kërkon edhe të vjedhi dhe të grabisi prona shqiptare dhe më pas nga një pronë publike të filloj të grabisi dhe pronat private të shqiptarëve, gjë që e shikojmë. Besoj se të gjithë e keni dëgjuar video përgjimin skandaloz të presionit që ushtrohet ndaj një gjyqtari të gjykatës Strasburgut, pra kur merr guximin për të shantazhuar gjykatën e Strasburgut që t'ju vjedhi pronat shqiptarëve, që t'ju vjedhi pronat shqiptarëve, mendoni se çfarë mund të bëjë ai me reformën e drejtësisë në Shqipëri, mendoni se çfarë mund të bëjë ai me gjyqtarët dhe me prokurorët në Shqipëri, mendoni se çfarë mund të bëjë ai me institucionet e dokumentacioneve të hipotekave apo dhe proceset e legalizimeve, mendoni se çfarë mund të bëjë ai me pronën dhe me jetën dhe me të ardhmen e shqiptarëve. Prandaj sot kur thash edhe pak më përpara, është një alarm i madh, është me të vërtetë alarm i madh, është një alarm i madh sepse një i çmendur dhe një i kapur po shkatron çdo detaj ose çdo segment të institucionit shqiptar, por mbi të gjitha po kërkon të shkatrojë edhe atë pak histori që shqiptarët e kanë shkruar me mundim. Kështu që struktura e Lëvizjes Rinore për Integrim ka një mision shumë të rëndësishëm, përveç se atë çka tham që duhet biseduar me çdo gimnazist, me çdo student, me çdo të ri, për të krijuar koordinimet dhe bashkëpunimet me gjitha forumet e tjera rinore, politike dhe jo politike, me shoqërinë civile, për të bërë aktivizimin dhe zgjerimin e aktivitetit lëvizjes rinore, për integrim, por jo vetëm politik, por edhe jo politike, sepse sot më faktori politik nuk ka më aq shumë rëndësi se sa ka faktori kombëtar i mbijetesës dhe i identitetit të shtetit tonë. Unë dua të them që kusuret e klasës politike janë shumë të mëdhaja, por mos u bëni dhe ju pjesë e këtyre kusureve ndaj shqiptarëve, por merrni një sfidë përpara juaj, përpara vetes tuaj, merrni një mision të pamundur për politikën shqiptare që ju ta bëni mision të mundur për të ndryshuar këtë realitet dhe për ta përmbysur këtë po themi oligarki kriminale të trafikut të drogës, të trafikut të krimit, të trafikut të shumë gjërave të këqija që vetëm varfëri dhe vetëm mjerim i kanë sjell shqiptarëve. Kështu që duke qenë shumë sinqert me ju, që ndoshta nganjëherë në politikë sinqeriteti nuk vlerësohet, quhet si dobësi, por unë sinqeritetin e kam pjesën time më të fortë për hir të vërtetës, sepse kjo më bën që të jem pa asnjë lloj kompleksi ndaj asnjë njeriu dhe ndaj asnjë kolegu. Nëse ne nuk do të jemi të sinqert me njëri tjetrin, të jeni të bindur që do ta kemi shumë të vështirë misionin tonë. Unë jam shumë e sinqert në punën time, jam shumë e sinqert dhe e hapur në të gjithë angazhimin tim, sepse mendoj që në Shqipëri nëse nuk do të ndërtohet sistemi i vlerave, nëse nuk do të ndërtohet sistemi i shërbimit të njerëzve, ndaj njerëzve nga institucionet e shtetit, ky vend do ta ketë shumë të vështirë për të jetuar. Pse? Sepse rrethohet nga njerëz nga shtetet të cilat nuk janë dashamirëse për hir të vërtetës dhe ne dimë shumë mirë se sa të vështirë e ka pas Shqipëria për të krijuar identitetin e saj dhe se sa të vështirë e ka pasur edhe për ta mbajtur. Kur sot në fakt një kryeministër po mundohet që ta shkrijë, të fali e that edhe Partia e Verdhë një al, fali detë, fali toka, kështu që nuk e kam problem të ta shkatroj për shkak të shpëtimit të vetes tij, sepse ai e di shumë mirë që një ditë do të përballet me drejtësinë e vërtetë, por megjithatë do të përballet me drejtësinë e popullit shqiptar. Kështu që ne nuk kemi as gjykatës që ta gjykojmë atë, sepse as gjyqtarët dhe as prokurorët që janë sot që kalojnë vettingun, ata që janë më të korruptuarit apo një vetting i cili është bërë me përzgjedhjen e sekretarit përgjithshëm të kryeministrisë apo me listat që dorëzon Rilindja në komisionet e vettingut, di të them vetëm këtë që gjykatësi më i madh është Zoti i lartë që na gjykon të gjithëve ne, kështu që të gjithë do të gjykohemi një ditë për veprimet tona. Unë nuk do dua që të gjykohem sepse nuk veprova, sepse mos veprimi është një lloj që ti jesh bashkëpunëtor me atë që ka bërë krimin. Prandaj dhe ne sot më shumë se kur duhet të veprojmë, duhet të takohemi, të bëjmë agjendat tona, të bëjmë lëvizjet tona, mbi të gjitha të denoncojmë çdo mësues apo çdo drejtor shkolle apo çdo pedagog që ushtron dhunë psikologjike dhe dhunë politike ndaj çdo studenti, sepse tashmë nuk kemi më siç kemi as para një viti dhe as para dy vjetëve, t'jeni të bindur që përgjigja do të jetë
shumë e egër ndaj çdo individi i cili do kërkoj të intimidoj apo të kërcënoj nxënësit dhe studentët, jo vetëm të LRI-së, por të çdo forcë politike. Kështu që jemi shumë të qartë në angazhimin ton, jemi shumë të vendosur në angazhimin ton, ashtu si kurse në Fier, Lushnje, Mallakastër, në Vlorë, në Korçë, strukturat e rinisë kanë filluar të lëvizin me gjimnazet dhe me universitetet, edhe në Shkodër, më falni, ashtu duhet veprojmë të njëjta gjë edhe në për qytetet që janë të nivelit të dytë, pra që nuk kanë universitete, por që kanë gjimnazet e tyre të cilat po shkojnë drejt rrudhjes për hir të emigrimit dhe të largimit të trive. Duhet punojmë me ata pak të rinj, duhet punojmë me ata pak njerëz që kanë ngelur dhe akoma më shumë me të gjitha pikat tona të kontaktit të studentëve kudo që janë në Itali, në Greqi, në Amerikë, në Angli, në Gjermani, të krijojmë networkun dhe ta rizgjojmë networkun në më përpashëm, që e gjithë struktura e lëvizjes rinore për integrim të funksionoj dhe të kthehet në një uragan shkatrues ndaj krimit të organizuar dhe ndaj kësaj qeverisje të kapur. Unë ju falenderoj jashtëzakonisht shumë, dua t'ju përshëndes për angazhimin tuaj, sepse e keni pasur këtë vit mjaft të vështirë, sepse ky ka qenë viti më i vështirë që ka pas Lëvizja Socialiste për Integrim, dhe ju keni qenë ata që e keni promovuar, e keni motivuar dhe e keni dhënë goxha energji Lëvizja Socialiste për Integrim. Ju keni qenë motivi që Lëvizja Socialiste për Integrim i ka rezistuar të gjithë përballjes së ndyrë dhe monstruoze kriminale të rilindjes së Diramës. Prandaj, agenda juaj e punës është një motivim, është edhe një garë midis LRI-së dhe LSI-së, që do ta vendosi dhe LSI në pozita punës, sepse edhe ajo ka nevojë të zgjohet dhe të fillojë të lëvizi sa më shpejt që t'jetë mundur. Unë ju falenderoj, Zoti ju ruaj gjithëve. Bëjmë agendën që t'jemi në eficiencë dhe brenda muajit tetorin jam e bindur që do të shkoni drejt konventës kombëtare, që do të jetë një konvent që jo vetëm Lëvizja Socialiste për Integrim nuk e ka parë ndonjëherë, po as nuk i ka shkuar në mendje që do të jetë e jashtëzakonshme. Faleminderit.